Rëndje e parave të buxhetit komentohet nga biznesi shumë thjesht. Evazioni me fill. Kryetari i dhomës së tregtisë thotë se një nga shkaqet pse taksat nuk janë mbledhur është pikërisht rritja e tyre, që kanë nxitur evazionin. Është shumë e rëndësishme që nëse do kemi një luftë efikase kundër informalitetit dhe evazionit fiskal, duhet kemi se zbon edhe një propozim për uljen e sistemit të taksave në Shqipëri. Një kërcënim për ekonominë dhe biznesin këto kohë është presioni i vazhdueshëm i tregtarëve të vegjël, që nuk pranojnë të blejnë mall me faturë tatimore. Nikolin Njaka sakteson se grosistët janë të detyruar të organizohen e të marrin mall kontraband në mënyrë që ta shesin pa faturë të VSH-je. Ky është edhe rreziku i madh, ku ti jep mundësi reale subjekteve dhe grosistëve të mëdhej, në momentet që nuk shkarkojnë dot faturat, ata janë të organizuar dhe të fokusuar drejt tendencës së futjes së mallit në magazinet e tyre pa faturë. Aksioni për të luftuar evazionin shihet si një domosdoshmëri për të gjitha shoqatat e bizneseve. Por ata kërkojnë që shteti të kthejë sytë edhe nga vetja dhe rritjen e penaliteteve të mos e bëj vetëm për bizneset, por edhe për inspektorët e korruptuar. Duhet të përfshihet në këtë paket edhe masat ndëshkuese ndaj inspektorëve kontrollues të çfarë lloj niveli që janë ata. Edhe pse është një nismë që është kërkuar me ngulm, lufta ndaj evazionit duhet të bëhet në bashkëpunim me shoqatat e bizneseve. Për ta sektorët janë shumë specifik dhe duhet patur kujdes. Një rast që japin ata janë grumbulluesit e mallrave bujqësore, të cilët i blen produktet e fermerëve pa faturë dhe nuk kanë si ta shkarkojnë të VSH-n.